Kreu i shërbimit informativ shtetëror Vishu Ajazilika është paraqitur sot në orën 12 në Komisionin e Sigurisë Kombëtare, 2 orë më vonë pasi ishte parashikuar mbledhja, por Komisioni i Sigurisë i cili drejtohet nga deputeti Spartak Braho është detyruar të ndërpresë këtë mbledhje menjëherë pas fillimit të saj. Kjo për faktin se vetë kreu i shërbimit informativ shtetëror Vishu Ajazilika nuk kishte certifikat sigurie dhe se ajo i kishte skaduar në datën 24 shkurt 2014. Kjo është interpretuar nga deputetët e shumicës si një shkelje flagrante e kreut të këtij institucioni, pasi nuk mundet që sekretet shtetërore të qëndrojnë në duart e një personi që nuk ka një certifikat sigurie. Vetë drejtori i përgjithshëm informoi Komisionin e Sigurisë Kombëtare që sot nuk ka në disponim një certifikat të vlefshme. Po stafi ti? Ti informacioni klasifikuar. Gjithashtu verifikimi u kryet për stafin, por u ndërprerëm lidhje për shkak se raportimi do të bëhet vetë nga kreu i shërbimit informativ shtetëror. Zorën jashtë deputetët që s'kishin certifikata, por ndërkohë rezultoi që vetë kryetari i shërbimit për disa kohësh nuk ka certifikat sigurie dhe punon pa certifikat sigurie. Jo, e ka patur certifikat, por e kishte skaduar. Ishte një akt i turpshëm, për të kapur pas një aspekti teknik, ndërkohë që dihet që institucionet të tilla si shërbimi që bëjnë klasifikimin dhe vetingun e gjithë personaliteteve kishte ngel për një procedurë disa ditore për ripërsëritje. Nga ana tjetër, kreu i shërbimit informativ shtetëror Vishu Ajazi, në mungesë të certifikatës së tij të sigurisë, është kundërpërgjigjur se edhe deputet të Komisionit të Sigurisë nuk e dispononin një dokument të tillë. Por deputetet e mazhorancës deklaruan se deputetet të papajisur me certifikat sigurie u nxorën jashtë mbledhjes së Komisionit të Sigurisë. Kuorumi për mbajtjen e mbledhjes garantonte që të gjithë të pranishmet ishin të pajisur me certifikat sigurie. Deputetet që si kanë i nxorën por jashtë. Cilit ishin? Cilit ishin ta zotë bra? Çka rëndsi? Raportimi i kreut të shërbimit informativ shtetëror lidhet me një sër çështjes të rëndësishme, ku do t'i përgjigjej pyetjeve për marrëdhëniet me Ministrinë e Punëve të Brendshme për skandalin e emërimeve të publikuara në Radio Televizionin Ora News në emisionin Alarm, si edhe për përgjimet e mundshme të zyrtarëve të lartë. Për raportimin e Vishu Ajazilika, do të zhvillohet një tjetër mbledhje e Komisionit të Sigurisë, por në momentin që kreu i shish, të pajiset edhe me certifikatën e sigurisë.